Liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës ka dhënë ndikim në turizmin shqiptar. Ekspert i ekonomisë dhe pedagog në Kosovë, Jakub Bellaqa, pohon për Skan Televizion, se shumë shqiptarë të Kosovës po i drejtojnë shteteve të tjera jo vetëm për të takuar të afërmit, por edhe për pushime, ku kërkesat për të vizituar destinacione ku nuk mund t'i preknin më parë janë të larta. Sipas tij, biznesi shqiptar duhet të ulë çmimet si dhe të rrisë shërbimet në mënyrë që të mos e humbas turizmin patriotik. Çmimet janë të larta ende sipas në Shqipëri, dhe me thënë kohët fundit edhe në vitet fundit, për shkak se oferta dhe kërkesa e kanë formuar edhe çmimet, qoftë çmimet e larta për strehem apo për qerop, qoftë edhe çmimet e larta edhe për shërbime të tjera, produkte të tjera, andaj kisha sugjeruar që çmimet tregut në mënyrë që mos largohen turistët nga Kosova, nga Shqipëria, po ende të rritet numri edhe më shumë. Por si ka ndikuar lëvizja në kufi pa kontrole dhe çfarë ka prodhuar zbatimi i marrëveshjes Shqipëri-Kosovë, eksperti sugjeron se duhet të hiqen dhe barierat të tjera në mënyrë që sektori turistik dhe tregu ekonomik të jenë të përbashkët. Tregu ekonomik të jetë i përbashkët dhe jo Kosova të importon nga vendet e tjera, po të importon nga Shqipëria, për shkak të çoft produktet bazika apo produktet e tjera. Të kisha sugjeruar si çoft nga qeveria Kosovë, çoft nga qeveria Shqipërisë, ta miratojnë ato, ta përgatitin dhe ta miratojnë një leq për çmimet e produkteve bazike ku caktohen çmimet tavan dhe çmimet dysheme, dhe me thënë marzha tjetë e caktuar dhe jo çmimet tjetë të administrative, në mjështë që çmimet të ekuilibruat joshës dhe tërheqës për qytetarët e Republikës Kosovës dhe qytetarët e Republikës e Shqipërisë. Gjatë vitit të fundit Kosova ka ndryshuar partnerët tregtar, kur vendin e Serbisë ka zënë Shqipëria. Gjatë 2023-shit është shënuar rritje ndjeshme importeve nga Shqipëria me 28%. Krahasuar me vitin 2022.